Ja u gëzhëmar në Armenia që kruja do shkonde në këtë situatë. Kjo nuk është Qyteti vetëm tret më i për prekur nga Covidi. kjo nuk është vetëm për krujën, është për gjithë si ka shku situata, po tani kruja është bërë problem për më shumë nga gjitha, po themi një meni me Tiranën. Jeni ndër pak të dyqane hapë, si është situata? Keni shitje, keni blerje, punoni me frikë? Po me frikë punojmë nga që edhe kontakti me njerëzit ne jemi përballë, domethënë nuk është se kemi distancim shumë të largët te lekut ku japim konsultet kështu, po përgjithsisht se kemi marrë atë rregullin, distancën ato tjera ti kemi marrë. Edhe kështu s'është se kemi pas probleme. Njëni individ apo bashkëqytetar të qytetit tuaj, të cilët janë mbyllur punët, është mbyllur fasoneria, edhe bashkia na shpjegoi që është një pjesë e rëndësishme e ekonomisë. Si blejnë sot? Kanë mundësi? Po tani 80% kush vjet të dy dyqanit normalisht ata e kanë marrë parasysh dhe vim blejnë normalisht me lek. Po problemi është nga që edhe puna ka ra, gjithnjë zbritje është, nuk është për shembull që po punojmë siç kemi pas punuar më para, gjithmonë mi hop për shembull, po paraditja është punë një orë, orë gjys maksimumi Çfarë pas. ore mbyllin e dyqanit? Po nezakonisht si orare këta e kanë 5 5 5 e 20. Unë mbyll 3 3 gjys se s'ka Ska lëvizje. më njëherë, po Jo. s'ka. I rikthem dhe njëherë pyetjes. Njihni ju banor apo qytetar të cilët sot janë karantina apo janë të prekur? Nuk më duhen emrat, po Jo, më në pjesa momentin më unë nuk është se shumë jam ndjenish, nga që njerëzore. jemi dhe nga që jemi dhe me punën zënë dhe nuk është se kam shumë informacion në lidhje se kush është infektu. Po thonë që ka shumë këtej në krujnë qender, po të shtisë kush janë. Jo, nuk më duhen Jo, këto, nuk ka po shumë. nuk më duhen emrat, po pjesa më e madhe fasoneria që Pjesën kanë e ardhur madhe nga jashtë apo. fasoneria, pjesën e madhe ato fasoneritë janë te kpustë dhe te këto tjera që kanë pas punu fasoneritë. I kishe parë në njëherë qëndrën pa turist? Pa turistë Hë? po paktën 3 muaj 4 muaj që s'ka as i Jo, turist as në gjithë këto i vite jo jo tani, as i që kur nuk keni është fjalë lindur apo jo jeni jo as rritur në i këtë qytet, pak ka ndodhur ndonjëherë mos kishe jo turist? as i turizmin ne kemi pas gjithmonë, sidomos kruja shquhet për turizëm se Kalaja, vendi, domethënë ne kemi pas turista gjithmonë, po si kjo të rradh nuk është se ka ndonjë.